Është fillimi për zotin, si ta bëj kështu. Me 2-3 ditë, u lodh, o burra, 5.000 euro në ditë shpenzime, kisë marrë. 5.000 euro. Vetëm bileta avion. Me keni gjetë lokacionin dy herë, bravo. Bravo. Ka shpenzime djali. Tani po më thot. Po më thot Sami mos ik në Zvicër, jam kurv. Nuk i bën ato gjëra Medi. Medi është shpirt njeri. Nuk fut kurve Medi. Medi është shpirt njeri. Po, Medi do haj dru për vetë. Për në Zvicër jam për në Zvicër. Edhe ty. Mos jem me Samin, ti jam paranoja. Me që jetë? Na tham, na tham. Na Vlorë, po hajde ulu pëtër, ma. Valla, kam i hallë. Qa hallë? E gjeti. Hajde ulu çik. O Derman, ku po ikën treni? e? Të pysim atë. Ah, man. Ku po ikën, o Derman? Ore, mirë e keti, për zotin më. Ma mora telefonin, do ja mbaj telefonin, s'do ja lë telefonin. S'do ja lë telefonin nga po ja mbaj telefonin. Daj mos flasi live se ku po ikën, o ku. Do ja them troç fare, po më Ta kam pru, jo, ka po ja mbaj unë telefonin, s'po jap telefonin. Do i Mirë them po ka bësh. kam paranoja. Do i them jam paranoja. O do zihesh me burrin e huj atyre. Do zihesh me Dermanin në tren. Po jepi telefonin. Nuk i bëjnë vlonjatët këto gjëra. Po, Vlonjatët po. janë drejt. Ore po. Jo, i bëj vetëm lushnjarët edhe kristianët, i bëjnë, nuk i bëjnë. nuk. Ata Telefonin po ta mbaj pak se jam Po, paranoja. s'kan gjetë. S'po zon lokacionin. Ka 7 muaj sa dole nga burgu. O Derman, ku po shkon ky treni ose ku Mos si trego tregon? Ku shkon treni se ky s'po na tregon? o? Për në kuq të vlorë. Po vlla, na trego ku shkon treni. Zoti, zoti halli, ç'do të them unë? Ore ti kakami na trego ku po shkon ore, mo na bëj si trim aty mas telefon. Po që kena një kështu valla. Apo Qa? ke? Ah, se do të para. Po ç'net mbajtën burg? Qa bërë? Ti si ndro muhabeti, ku leje jere, leje, o kakami, ku po shkon ore? S'do dukesh. A qa vendi Vlorës? Po vetë, gjyshin e kam pak nga s'po kthini. Nga s'po kthini në Vlorës. Pa në një tjetër. Po na më njohë, apo më dëgjove? Zova që ka në për zova si po. Më njeh? Jo, Sa ke dalë nga Vlorë? se mos pa të ka. Ke ujë. Ka. Do në isha. Jo, s'do asgjë. Ke lek. Kam unë, kamera. Ke lek për bilet. Kam. Po, jo. Po, O kakami, bën shaka, po rri afër Gucit, o vlla. Rri afër Gucit se. Po më ndjekin o. Nerva. O Guc, bëja, o Guc, bëja një foto, o Guc, bëja një foto ma nis mu në privat, ta di kush është, që larg qoftë ndodhi, ç'të ndodhi, ta kemi kush është ai. Bëja çik foto. Kape çik foto. La haula wala quwata. O vlla, bëj foto ma nis mu edhe pastaj bëni ç'të doni. Si kemi? Ti dihet kush është ajo. Bëj një foto ta di me kë është pa herën e fundit. Bëj një foto që ta di me kë ke qenë herën e fundit. S'po na lini të marrim frymë. Bëj një foto. Të dim ku të pysim. Pa ushqime treni, ka hangër bukë.